U nda një pjesë që unë nuk e kërkova, nuk kërse unë shkova dhe i thash Albano, së do ma japësh mua. Thjesht Albano e erdhi, tha, ti do bësh te, ti do bësh te, ti do bësh atë, kam gjetë një rol për bebin, në tjere, tjere, isha shumë regull, nuk thash asë lëgjëje. Ndodhi diçka, gjëja unë ndryshua, pastaj unë ndryshua, do më thënë, pastaj pjesa tjetër lidhet me Albano dhe me gjërat të tjera, nuk e lidhje fare ti. Mua gjëja që nuk më pëlqeu është që u pranua diçka që ndodhi. Jo, e kuptoj gjithçka me ty se... Unë u ndjeva super keq. Kam qenë përpara ti e di, e kupton çka ka ndodhur me ty, ama edhe kam qejf edhe ti me më kuptu mua, se unë nuk jam një vajzë e keqe me të bëj keq ty nuk... ose për një rol. Vërtet nuk ka qenë ditë për një rol. Ka qenë, unë kam qenë ofendume me rolin që më ka jap Albano, se s'ka qenë hiç fare si e ke performu ti. Mu më ka bë me ndje vërtet shumë keq. Nuk ka qenë vetëm për rol, ka qenë një moment sikur, okay, unë këtu jam vetëm për shaka. Nuk e di nuk kuptoj ti këtë gjë, mund ta kishe sqaruar në një lloj mënyre tjetër. 100%. Po, ajo është e vërtetë, nuk është kjo që kam sqaruar në lloj. Po, ai kupton kur prekësh kanëherë nuk e kemi krejt në kontroll, edhe ajo e di, ai kupton nuk e kam sqaruar. Ajo është up to you pastaj se si ti mund të sqarosh gjërat. Mua gjëja që nuk më pëlqeu është që ndodhi diçka se nuk do ta diskutojmë këtë gjë, se nuk besoj se është mirë ta diskutojmë. Dhe në që fse gjërat meren atë lloj mënyre, këtu, atërë që u pa edhe unë mund bëtë një të një nesër për një gjë. Jo, si nuk kërë nërë, si këto njërës nuk mërëm, si nërëzisht, unë nuk kam qa me bëtë të një shpi me ullë vetën, e këto nuk ka qenë për rolin, ka qenë të ajo aspekte, oke, ti Gordana nuk din me full shqip, so ti që keme bë Gordan, keme bë... Keme qenë narrativ, edhe vetëm keme full si full ti, edhe këtë aktor tjerat, kam më këthy edhe kam me thonë, hë, qa është të thonë kjo. Edhe vërtit jam ofendu, kam thonë, a vërtit me nëmë këtë se jam budala, qa... E kuptoj. Se nuk e qenë vetëm për rolin, normalisht, unë kam e qenë lumë tërsi e marrë atë rolin fikë se kam dash, po ajma ka dhanë një rol. Ti i ke marrë një, ajo rol që ma ka dhanë mu, bëtyt nuk ta ka dhanë, nuk ta ka të gu, si kur ma ka të regu mu, edhe ma ka prek edhe në atë moment nuk është që kam ndu për kërkush, e kupton edhe... Po, jam shumë dakord për këtë Unë thjesht gjën e kisha, nuk e kisha fare se ti, në që fëzë mos ma jepte mua, do jepte dikuj tjetër, ti prap njësoj të kishe reagu. Njëm keqë, e këpton edhe që ka ndodhë me ty, se e kemi përzia, e këpton krejt edhe ti, keni keqë edhe Gloria edhe unë, shido mos ti. Kishte një gjë, unë për shumë nuk kisha... Ajo, e këpton pak, unë isha personi që nuk kërkoj asë e lëgjëje, edhe gjëja që ndodhë i brënda, se është kish kuptu, unë i thash Albanos mjep mamin e Marigos. Sepse me ndoja që aktorët e mdhenj, aktorët që janë këtu në shpi, do bënë rolet e kryesore. Dhe në pjesa tjetër do merënim sikur dhe një fjali. Dhe unë që mos të rridhe të them që e shiko se unë mi thash o Albano, do më lesh të aprovoj mamin e Marigos? Dhe përgjigja Albanos ishe që prit se di unë se qa do bësh, dhe mu kjo gjëja nuk më pëlqeu. Prita sa prita dhe pash që Gloria dhe Busko po provonin, dhe thash me vetëm falë, të tjerve i po jep mundësin të aprovojnë dhe mua po më thu prit se e di unë se qa do bësh, edhe unë i ka ushtriva dhe pas ta i thash me falë. Po mjep dhe mu po të njëtën mundësin, jo për të më dhënë tanën, se unë tanën asë nuk e doja. Se nuk është se ishte as tanën as Marigon. Po edhe une, s'ka me rejtë edhe une, kur t'a pash ty, e kupton, nuk e kam kuptu komplet, e kupton për qa e qenë të anku. Une, kur t'a pash ty me anku, edhe mas dy dite ti e more atë rolin, edhe mu ma ka jap një rol komplet. So, okej, ti ke marrë rolin, e kupton, ajo është një sen tjetër, e kupton, mundu me qenë joj lumë tërë edhe prap keme pranu edhe hajtë. Po, se normal. Po une, nuk e kam mujtë me pranu ajo rolin që ma ka jap mu, ky që fare. Po, ja, erdëm. Po, erdëm. Edhe isha jo pjesë që unë e vetëm ty të pash atje në krevat të anku, edhe mësën e mësë dy dite more rolin edhe tash, adhe që a që shtu punon. Tash, unë e kam kesh kuptu se ti mësën e, ti mësën e ke, si me tonë, prej krejt njërës e ke bë fix professional edhe... Jo, realisht... Ta ka ndru rolin edhe njëherë dhe njëherë, kuptom vërtet një më keq të kjo pjesa. Realisht, unë prandaj doja që dhe tu sjaroja në prime, se u dukte si kur unë po ankoja dhe s'mishte dhe në diçka. Unë realisht nuk isha kërku diçka, kuptom kur bën audicionat që tha Albano, në fillim nuk erdi asë një, Albano kështë qenë këtë duke prit, asë njëri nga nësë ka shku. Në fillim. Dhe pas ta e rrëdhe dhe thaj që unë kam nejt duke prit dhe ju s'ke një ardhe asë njëri. Thash, unë nuk e kam dit që ti po pritje. Oke, në regull, po vim me flet, ma thuj, që do provojmë. Dhe tha,
provo Marigon, provova, pastaj tha thërrit BBG, se do e provoj dhe BBG, okay, ta bëjmë workshop siç bëm këtu. Dhe u bë prime dhe unë kisha hesh nga mendja se nuk e kisha thënë asnjë lloj gjëje. Dhe erdhi dhe ndau rolet, dhe thash, "Okay, unë e kam ndar, tha, ti do bësh këtë siç u ndan." Se edhe Bucko provoi Vangelin dhe ju dha Renisit. Renisi për shkakun se kishte provuar asnjëherë. Nuk është problem aty, that's what I'm trying to say, nuk është rolin se duket e kupton shumë keq Baby G ka bë krejt këtë për një role, vërtet nuk është për një role, like vërtet ideja e kam problem me gjuhën time, e di se është faj im, ti je problemi im. E kupton, unë provoj maksimumin edhe unë jam krenar sa do të pak që unë e kupton, jam krenar, jam një vajzë që kam jetuar në Angli sa vite edhe është vështirë se kam provuar. Unë nuk të gjykoj fare për këtë gjëje. Mua veprimi që ti bëre nuk është veprimi jot, është gjëja që u pranua, kupton? Dhe ty direkt mbasi bëra atë veprimin, mbas dite vjen Albano dhe thotë do bëjmë një ndryshim. Më thotë mua, ti do bëhesh Tana, Gloria do bëj narratorin, Baby G do marrë Marigon. Thash me vetë, prit një herë, okay, në rregull. Pastaj nga ajo do bësh këtë. Dhe thash Albanos, nëse kishe ndarë mendjen që në fillim, edhe mua më kurseje që nuk u mërzisi aq shumë se i binte sikur po u tallte me mua. Bëj një herë këtë, ta kam dhën rolin. Un se ti e pe, un isha gjithkohës që duke po për këtë jam të thënë. E di si ndjesh, se edhe un e kam ndjen një si ti, po ti e ke kontrollu. Ai kupton shumë mirë, un nuk mush, ai kupton, jam tu e pranuar, kam çam me tan tjetër herë normalisht kam e provu. Jo, ka diçka. Ne kontrollojmë isha, ai kupton tash njerëz kuptojnë këtu ose Albano ose njerëz nuk e kam çif ajo pjesa që e kuptoj po. Gjithmonë shaka edhe gjëja që mua nuk, domethënë që e them, vazhdo ta them, është gjëja që mua nuk më pëlqeu është që nëse të gjithë do bënim po të njëjtin veprim për të marrë diçka këtu brenda, atëherë çau pa, kupton? Ama edhe mua ka dukur çështë ti, kur ke qenë kravatë edhe mua ka dukur çështë edhe ajo, ma ka, ma ka, a kuptom, kam thonë, a di qa, shife, se ti e kuptom një gocë gjurë edhe këtu krejt të tonë edhe, you know, rëmin edhe, edhe unë edhe... Unë se kam pas fare në atë mënyrë. Edhe në thashau, qështu... Nuk e kam pas fare, është kish, se normalisht klipi që është dënë është... Mësënej, hishë nuk e kam pas për me marë rolin, ti e din unë që kam dashë me bërë, mësënej, nuk ka qenë për rolin. Mësënej, kër e da prej ple vit, e thash Albanus, okej, unë e bëja, ju rolin që më ke dhanë, e thash, edhe pse ndihem keq, vërtet shpirtisht, ju për rolin, për ajo, është ofendim, si me thanë, si ke diçka, e kupton, e di se bëj shaka këtu të shpi edhe unë e vetë, e këpton e flaska një herë shkala. Po, ka një herë, tu është e këpton një gjithë në... Me qenë serioze dhe me të respektu, ashtu si të do ti që të të bëjnë gjëra. Masë në normalisht njërës më ka njëpë komplemente, kanë thonë një Gordana ti je këta për këtë të dojnë, për... Po kam tjetër senet, e këpton nuk është vetë me ju gjithë më në pak të në... Ta thash, unë nuk u mërzita me ty, u mërzita dhe me ty në mënyrës, u mërzita me shumë për faktin që kjo gjëja u pranua, kupton, dhe direktën pasi u bëhe gjëja u bë ndryshimi rolit, kupton, dhe që i bie që gjithmonë sa herë të bëjmë gjërat të tila, ne të na pranuan dhe nuk është fair, për lojën, e kupton se ku e kam? Që gjithë se kush nuk se nuk merë... Ose në njëtën kur nuk është fe për me ta me mua, ose wow. O, nuk e vinë diskutim fare. Ose në njëta hiqë farë, ose hiqë farë nuk luj, ose... Ose dhe unë e këta nësi kam thënë... Vërpërim të jetër, ose në thënë të tashë okej. Okay. Se që ka me bë, okej, okay, e tashë... Unë i kam thënë në fillim, kur ndodhja e gjëja të tavolina, se mu nuk e dija fare, mu mirë dikëshu. Êshtë ndryshë rolje, në moment fundi. Në vetë di se është... Edhe ngella, thash, okej, në regull, dhe Albano që përban bëndë me shenjë që prit. Dhe pasaj nga Tana, kaloj të ajo dhe thash, kam dalë jashtë, i kam thënë, falë, po ti po talë. Dhe thënë me mo?